Gjysmë ore para se të dorëzoj postin e ministrit Nikola Todorov në hyrje të Ministrisë së Shëndetësisë, u sulmua me armë zjarri, por i njëjti ka shpëtuar nga ky sulm. Sigurimi i objektit ka kapur sulmuesin, bëhet fjalë për 57-vjeçarin Lupçë Stojanovski, gjyshi i Voglushës, Tamara e cile kishte ndruar jetë 2 vjet më parë. Sulmuesi po mbahet në stacionin policor. Nëna e Tamarës së ndjerë ka pranuar se babai i saj ka kryer tentim për vrasjen e ish-ministrit Todorov, por megjithatë ajo ka dënuar rastin. Sulmin e ka dënuar edhe kryeministri i ri Zoran Zaev. Nga partia e tij dënojnë gjithashtu aktin duke kërkuar zgjidhje institucionale, por partia Nikola Gruevski vlerëson se sulmi ndaj Todorovit është nxitur nga LSDM-ja. VMRO dhe PMN-ja kanë reaguar përmes një komunikate me shkrim ku thuhet se tentimi për vrasjen e Todorovit është nxitur nga LSDM-ja. Nga VMRO-ja thonë se përgjegjësi do të kërkohet si nga autori i veprës ashtu edhe nga nxitësit e saj. Voglushja Tamara nga Velesi ndroi jetë duke pritur miratimin e fondit për sigurim shëndetësor, që t'i mundësonte shërim jashtë vendit. Ajo kishte deformime në kuris, ndërkaq miratimin për operim jashtë vendit erdhi një dit pas vdekjes së saj. Një gjë e tillë nxiti protesta dhe reagime të shumta në opinion, gjë që e çoi në tërheqjen e drejtuesve të fondit.